Jam këtu me Fatonin, përfaqësuesin e Glejt. Përshëndetje Faton. Përshëndetje Alena. Ne njihemi me stafin edhe prej maherët, po për publikun, përshëndetje gjithëve. Si të kemi sonte Faton? Unë jam shumë i disponuar sot, për shkak se kemi një event pak më të madh, event që nuk na ndodh çdo ditë, po do flasim me sipër këtë. Atëherë Faton, pash që këtu kem mbledhur disa artistë dhe disa persona nga stafi i serialit Besa. Cila është arsyeja e kësaj? Okej, seriali Besa momentalisht është një ndër serialet më të shikuame sidomos në Serbi, po edhe në vende tjera. Në Maqedoni ka shumë fansa të serialit Besa. I kemi mbledh gjithë këto aktor, po edhe pjesë shembull të behind the scenes që nuk i shohim, si për shembull është screenwriter i serialit Besa, ai që i ka shkruajt storyn, e kemi edhe producentën kryesore të produksionit të Serbisë që prodhon serialin Besa. I kemi mbledh në kuadër të Glejt, për shkak se Glejt tashmë do shfaq këtë serial. Edhe ti njoftojmë edhe castin, ti njoftojmë edhe produksionin se çfarë është Glejt dhe ku do e shohin, domethënë produktin e atyre, fansat e tyre në Maqedoni. Duke konsideruar se më sezoni i parë kaloi, sezonin e dytë, ku dhe si do kenë mundësi ta ndjekin shikuesit në Glej? Okej, siç e dim, sezoni i parë është ka përfunduar 2019-ën, mirëpo ne si platformë që jemi lansuar 2021-shin, e gjithë poenta ka qenë që ne sezonin e dytë ta kemi ekskluzivisht në Glej, mirëpo pas sezonin e parë nuk mund ta japim edhe sezonin e dytë. Prandaj sezonin e parë ne kemi shfaq gjatë muajit të kaluam. E tash sezona e dytë me 4 dhjetor, epizoda e parë është premierë, të me thonë, në Glej. Në regull Faton, faleminderit dhe ne si stafin historik ju urojmë suksese të shumta. Faleminderit edhe juve. Përshëndetje të nderuar, sot jemi këtu në Alexander Palace në Shkup. Jemi së bashku me një artist shumë të njohur nga Kosova, që shumica juve mund të njini si Agja Sheq. Për sot, ne këtu jemi me Mensur Safkiun për të diskutuar për rolin e ti në serialin Besa. Përshëndetje Mensur. Përshëndetje. Si ju kemi sot? Mirë ju faleminderit edhe ma mirë si ju të atua bazjet juve. Tritën ditur, të ndritur. Është ndërë që kemi sot këtu në Shkup për të diskutuar për serialin Besa. Po, si do ta karakterizoni të rolin tuaj në këtë serial? Fillimisht është ndërim. Kjo është sezona e dytë në cilën unë marr pjesë në Besa. Sezonin e parë sigurisht e kemi pa akoma aty e portretizoj Hashimin. Një rol cilin e kom pasë shumë për zemër, edhe cilin më ka dhonë shumë nga jashtë për me arritu në me jepë nga brenda. Edhe fillun ato bisedimet e vogla, aty ka fund bisedik që do vrahat Hashimi, edhe fillun të më qojnë mësit kështu, ade na që do të bojnë pa ty e se diqka. Edhe vetëm u folke kështu që do jem edhe në sezonin e dytë. Me qenë se une nuk u entuziasmova as pak për sezonin e dytë, se është shumë rrezik për një aktor, për mënoj ku në sezonin e pare ka një rol shumë të fort, edhe tash duhet me ardhë dhe më përngjaj ki pak në to të dhe novelat spanjole, tash për qka do një mëre me bo. Jo, do e bojmë vlonë binjake, se diqka edhe mirë pranova. Do me thonë tash në sezonin e dytë, në qofë se është peç krye fjalla për sezonin e dytë, e luj vlonë e Hashimit, binjak Lahun, i cili vjen shumë ndryshe se Hashimit, pak të njashtu e kumë punu, i cili është më i menqëm, është një i jagua, në qofë se më i me thonë ashtu si, është shumë më intrigant, vjen me u hakmar, edhe hakmiret në rrugën më të menqme edhe më të bukur, në qofë se ka bukurinë hakmarje, po gjithmonë po folim për rol.
Atëherë duhet se kur se ky serial është një bashkëpunim me aktor sërb. A mendoni se ky projekt ju ka dhënë mundësi që të theni barierat ndërmjet kosovarëve dhe sërbëve? Fillimisht në këtë projekt nuk ka vetëm sërb. Ka kroat, ka sloven, ka shqiptarë tanë nga Shqipëria, ka Macedonë, në sa e di, po shqiptarë nga Macedonia. Fillimisht, kjo është serial që kur ma shumë Shqip nuk është folë, kur ma të barabartë nuk jemi qenë. Edhe për mu, koncepti liris është kur fillojmë garën gjithë së bashkë, kur nuk ka njerës me ma pak të drejta ose... Edhe zakonisht arti e ka një mision, arti jeton në të ardhmen, jo në politikën ditore. Arti edhe gjithmoni para prim ndërton uran mes njerëzve, politikanë të rënojnë, bojnë lufta, arti ndërton. Unë zdu me politizu këtë intervjis në asë një mënyrë. Ne i dim sakrificat tona, rrugtimin ton, po edhe dim ku jemi sot, nëse të jemi shtet, e çdo shtet ndërtohet me shumë sakrificë. Unë gëzohem që si një aktor i Kosovës, jam shku atje, kom lujt, edhe puna e më është veç me kry punën në masë mirë të imbot. Edhe, falë Zotit, kur të ndoj herë me shetitë në Beograd, asë dy hapa se një bëj prej fotografive. Seriali mbart emrin Besa. Shqiptarët karakterizohen për Besën, është virtyti i tyre më i shquar. A mendoni juve se edhe në ditën e sotit, Besa e mbart po të njëjtën vlerë dhe peshqje e ka mbajtur në ndërshekuj? Besa. Po fillimisht unë jam shumë i afërt edhe me këtë skenaristin Igorin. Besa është ka një vertikale shumë më të thellë. Këtu Besa është në një farë mënyrë shumë si përfaqësore, se ne Besën e dim ai vllau u çu prej varrit kur ja ka jap motrës, u preka. Edhe moderniteti, ritmi jetës, ky globalizëm, përveç që po shuhën gjuhë, po shuhën popuj, do me thonë po zhdukën ditë për ditë prej atlasit, tetnive, shumë gjanave, edhe njeriu po kalonë një farë si kur po zhveshet prej atyne traditave të veta. A ka bes, hala, unë besoj që ka, sa të ka shqiptar, ka me pas besë. Ato e di. Ju faleminderit shumë. Dhe për në fund, a ka mundësi të na jepni një mesazh për shqituesit e një storit? Një mesazh. Unë mesazheve fort i pritoj, ama mesazhi jam është jo mesazhi. Dëshira jam është kur erdhë ai kolegu i aty te dera, unë njoftum me pas sa më shumë tri si ju, që jam zellshëm, jam profesionist, jam punëtor, jam të ndershëm në punën e vetë, e që kjo kështë jenë dëshira jenë dhe që kjo mesajë jenë dhe më të bëhë sa ma shumë që ashtu. Ju faleminderi shumë, është nderë për neve t'ju kemi juve në portalin tonë. Nderi që jemi, ju faleminderit juve, faleminderit shumë. Përshëndetje, gjendemi tash këtu me një personazh shumë të dashur për Tetovën, artistin e shquar dhe dramaturgun e mirë njohur Refet Abazi. Përshëndetje, si ju kemi sonte? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Atëherë Refet, cila ishte arsyeja që ju vendosët të bëheni pjesë e këtij seriali dhe nëse ka mundësi të flisni pak për rolin tuaj?
Ai që në sezonën e parë, kur u gjirullën vetëm para 3 vjetës, më bo oferta dhe i kërkova ati lezoj skenarët. Sezona e parë kështë 12 epizodet. Dhe mi dërguan epizodet, i lezova dhe më pëlqeu shumë. Më pëlqeu qasja që kishin autorët, që nga kreatori i serialit që është Tony Jordan, dhe të një skenaristi dhe kreatori i sezonës 2, Igor Stojmenov. Më pëlqeu se personazhet, ajo që ne zakonisht e themi që krimi, zakonisht quhet krimi organizuar për shkak se vërtet janë shumë të organizuar, dhe kur them shumë të organizuar janë shumë më shumë se sa shtetet që janë të organizuar. Dhe krimi, njerëzit që i përkasin kësaj shtresë dhe njerëzve, ata nuk e kanë fare problem bashkëpunimin ndërku fitar, ndërku kulturor, as pak. Më thënë, ata e kanë qëllimin e tyre dhe bashkëpunojnë. Në sezonën e parë unë kisha personazhin Isa Muafu, i cili ishte truproj i Skënderit, Skënder Berisha, dhe më thënë Dardan Berishës, personazhit kryesor në serialin Besa, dhe mundava shumë i kënaqur, edhe nga bashkëpunimi me regjizorin, edhe me ekipin, edhe nga ana produksionit. Është fjala për një ndër produksionet më të mëdha që është bërë në këtë regjionin tonë. Dhe materiali pasaj kishin një cilësi të jashtëzakonshme si produksion. Dhe erdhi sezona e dytë, ku personazhi im Isa, pasi që ndodhin disa gjëra të cilat nuk guxoj të them për shkak të përmbajtjes së tregimit, ku personazhi im Isa u vënë në pozitë, pasi në sezonën e dytë e kemi leitmotivin familja është gjithçka, ose nuk që të nëbi gjithë shka, Isa është një personaj që ngeret në mes, gjeneratës e vjetër, e cila edhe pse është pjesë e kësaj shoqërie për cilën bisedojmë, qëndron fort te kodi i nderit dhe të fjala e dhënë, si që është Besa, dhe vjen gjenerata e re, që i themë mund zakonisht hip-hop gjenerat, e cila gjenerat nuk qanë kokën fare për këto gjëra. Dhe Isa është një personaj që ngel mes, është si nëhon mes të dy gjeneratave, dhe ai e ka është i detyruar të bëjë zgjedhje, dhe çdo gjë që çfarëdo që ai të zgjedh do ketë pasoja. Dhe Isa normalisht e bën zgjedhjen e tij, por nuk e tregoj, do ta shohin në episodin e 9. Në rregull, duke konsideruar se ky është një produksion ballkanik, a mendoni se i thyen ato barierat ndërkulturore? Absolutisht, i ka thyer edhe ato, i ka shkërmoqur fare gjitha barierat, pasi kur njerëzit takohen në profesionin e vetë, bashkë njësoj si futbolistët, për shembull çdo ekip futbolli e madhe në Europë sot, ka futbolist nga çdo vend i botës, mjafton të jetë i talentuar. Fakti, parakushti i parë është talenti. Dhe ne, gjithë që u tubuam rreth këtij projektit, na tuboi talentit, gjithë ne që ishim me vokacionet tona që kemi për këtë profesion, dhe ky lloj bashkëpunimi i dekaloi gjitha pengesat tjera, pasi secili bante punën e vet, atë që bën më së miri, dhe rezultati e dëshmoi pikërisht këtë tejkalimin e barierës, pasi ne komunikimin e kemi profesional. Do të ndërlidhem tash pak te emri i serialit, Besa. Besa dihet se është virtyti më i shquar i shqiptarve. A mendoni se shqiptarët akoma e mbanë në piedestal atë dhe e respektojnë atë? Tash, për të përgjigjur në këtë pyetje, do më duhet të bëjmë shumë elaborime, por unë do i kisha ikur në mënyrë elegante kësaj, dhe do kisha thënë që ajo që është shumë e fuqishme në këtë serial, që Besa më së shumti është prezente tek personazhet jo shqiptar në serial. Dhe personazhet jo shqiptar kanë një fascinim nga pesha që Besa ka tek shqiptarët. Dhe kjo është motori ose si themi ajo që është motivi kryesor i personazhit kryesor, të flas për sezonën e parë, që e shtyn. Dhe ajo është i bindur që aty është dhënë Besa, dhe është 1000% i bindur sa e ka familjen të mbrojtur, se Dardani ka dhënë besë. Dhe gjithë personajët jo shqiptar e thonë, Dardan Berisha mund tjetë kriminel, mund tjetë gjithçka, por besën e mbanë, me thënë fjallën nuk e shkel asë njerë. Për ndjekës të një historit, a mund të nga tregoni se ku mund të ata të ndjekin këtë serial?
Pa i tani unë jam informuar që platforma Gilei e ka bler në sezonën e dytë dhe fillon tani me sajti unë me 4 vjetor. Edhe mendoj që kjo është një mundësi e re, pasi ne do t'jemi në hap me kohën dhe këto mundësi teknologjike e mundësojnë këtë të shojmë. Unë nëse më lejohet do kisha shtuar që nga Maqedonia, në serialin Vesa jemi shumë mirë të përfaqësuar, domethënë përveç meje, Adriana Zirit, luan edhe Gzim Zherka, Mentor Kurti, Dea Pajazitit, gjithë janë aktor të ri, por të cilët me punën e vetë kanë vërtetuar besimin që u është dhënë dhe kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Dhe unë shpresoj që edhe për ata, ky serial do të jetë një katapult që ata ti hudh ose ti hedh në një hapësirë ende më të madhe se sa që e ka ky serial. Ju faleminderit shumë, është gjithë një kënaqësi që kemi juve. Kënaqësia ishte ime. Jemi këtu me skenaristin e serialit Besa, Igor Stomeinov. Hello Igor, it's a pleasure to have you here tonight. Good evening, it's a pleasure to have you tonight in Skopje. Thank you. One thing that I think all of the audience is curious about, you called your show Besa. Besa is one of the highest Albanian virtues. How did you come up with the idea to call your show that? I grew up in the south part of Serbia, almost on the border with Macedonia and Kosovo, you know. So I know all the legacy about Besa. And the Besa is not only, generally Besa as a word is generally connected to Albanian legacy, but that's legacy of the old Eastern, South Balkan countries, you know, not countries, South Balkan nations. So we have it even in Serbia, in Montenegro, in, I don't know, even in Italy. So generally the idea of Besa came up not from the nation, it came up from the person, from the idea of the people that keep words. So this is the something that thrilled me, and this is something that gave me idea how to make this series. Thank you. Do you think that working with different nationalities from all over Balkan broke the barriers between them? For me, barriers never existed. I grew up in the society, like my small society, this small city that I grew up in the south part of Serbia, never. I didn't grow up in any kind of. I grew up with Bulgarians, with Gypsies, with Albanians, with Serbs at the same small city of 20,000 people, and I never knew who is who. So I don't think about people with nationality kind of a thing. I just think about people as a people. So I have here Mansur and Refet, and they're very good friends of mine. We met through Besa, and I'm so unhappy and so sad that we didn't meet each other like 30 years ago, that we have this kind of discontinuity for 30 years. If we could have it like for 30 years, we would get definitely an Oscar. But now we are just a bit older, so we are not able to make it that easy. But I think in like next 10 years, we're going to get an Oscar, definitely. We as your audience certainly hope that you get awarded with the biggest awards there are for your work. And thank you very much. It was a pleasure to have you here. Thank you very much, and I hope that you're gonna enjoy Besa, because Besa is much more than a series. Besa is a social, this kind of civilizational phenomenon to bring all these people under one flag of art, which is very, very important. Thank you for that message.